I shpjesar i policisë së Kosovës Dejan Pantiç, i dyshuar për kryerjen e veprës penale terrorizëm, ndodhet në Liri. Pantiçit i është ndërprerë masa e arrestit shtëpiak më 6 shtator, pasi gjykata themelore e Prishtinës e ka aprovuar kërkesën e mbrojtjes për zëvendësimin e masës me atë të dorëzanis, duke paguar shumën prej 30.000 eurosh. Nga brojtësi të pandehurit, gjykata ka pranuar kërkesën për zëvendësimin e masës arrestit shtëpiak me masën e dorëzanis. Gjykata nga prokurori shtetit nga PSRK-ja ka pranuar parashtesën pëlqimit të cilin ka propozuar që masa arrestit shtëpiak kundër të pandehurit DP të zëvendësohet me masën e dorëzanis. A ishte arrestuar më 10 djetur të vitit 2022 në pikën kuvitare me Sërbin në Jarin. Dejan Pantiçit, i dyshuar ndër të tjera dhe për sulm ndaj zyrave të KQZ-s këtu në veri, ishte ndryshuar masa e paraburgimit në arrest shtëpiak më 28 djetur të vitit të kaluar. Prokuroria Speciale e Kosovës kishte thënë se ndryshimi masës u bazua në aspektin shëndetësor dhe atë human. Prokuroria Speciale nuk ka kthyer përgjigje gjaditës, megjithatë sipas avokatit Ljubomir Pantovic, hetimet ndaj tij janë duke vazhduar. Sipas meje, është rast unik që arresti shtëpiak të zgjat 8 muaj. Dejan Pantiç e ka respektuar me përpikëri këtë mas, askund nuk lëvizte pa përcjellje të policisë. Dyherë ju lejua të shkonte te mjeku pa përcjellje. Sidoqoftë, gjykata e ka pranuar kërkesën tonë dhe u lirua me kaucion, me që procedura ndaj tij vazhdon ende. Është i qasshëm tani për gjykatën e prokurorin e të gjitha palet relevante. Pantiç dyshohet edhe për sulm ndaj zyrtarëve të policisë së Kosovës dhe zyrës të Komisionit Komunal Zgjedhor në Veri. Zyra e cila vazhdon edhe pas më shumë se 8 muajve të jetë demoluar, ishte sulmuar në prag të organizimit të zgjedhjeve në 4 komunat veriore të Kosovës, të cilat ishin kundërshtuar nga qytetarët serb e bojkotuar nga lista serbe. Sulmi armatosur kishte ndodhur në kohën kur aty është dashur të vendosen antarët e KQZ-s për të kryer detyrat e tyre zyrtare. 4 ditë pas ishte arrestuar Dejan Pantiç. Arrestimi i tij kishte shkaktuar pakënaqësitë e banorët lokal serb, të cilët bllokuan për 19 ditë rrugët në veri. Ndërsa në fund të dhjetorit, për shkak të gjendjes shëndetësore, ishte zëvendësuar masa e paraburgimit në arrest shtëpiak.